Po, qashta e ka ik petlla, musu mi ik petlla asë njerëz, s'mirna me petlla qasti une. Arbana? Nuk jena në dorës këtu vlaqko. Mu mirë me petlla qasti, kingi. Për çfarë po diskutoni, më fal, Bujaka dhe Po Henry? folë për petlla, Për një gjë që s'ka lidhje Po fare. menon, po menon që është me petlla qasti. Nuk e ka kuptuar Arbana. I ka ra petlla, tha, që i ra dhe Moza foli shumë mirë. Sara, mendoj. Shaku? Vonesa. Vanessa. Pak respekt më Vanessa. Tironë që më e thash Tironë. Vanessa, jo s'është Tiranë, se se e bën gjykos. Vanessa. Minimumi edukatë se Vanessa. Ç'ke ti s'bën pra kështu jam. kur Ta them them Vonesa herë tjetër. Unë them Vonesa me pengesa bile. Ta kam Vanessa, bërë ta edhe them Ma këtu. bukur, bravo. Dua të shkosh, edhe pse koha kalon. Mike dhe rivale, askush nuk do na ndalte ne dot. Jam mirë, e kam fort, e shumë të shtrejtë e kam kujtimin se me ty nuk ka lot në sy. Oh, aventura tona full nuk kanë. Ma si patandella, kujto se sa m'ke lut. Kishe unë e pleja, kur unë jam që t'kom su. Ma si. Ose në më i motër. Nuk e pe nuk. 5 minutes later. Ma si patandella, kujto se sa m'ke lut. Kishe unë e pleja, kur unë jam që t'kom su. Ma si patandella. Ton. Na të rikë Zoti, hajde, hajde, takohena. Allah në paç, Allah në paç u thashëm në. Me konkretuja. Ik të rujt Zoti u shpirt, hajde. Kujdes derën, Kujdes derën, hajde. Kur dush kalo kalo, hajde. Kujdes. Kujdes, Amir. Po, Hajde. respekte çuna. Respekte, çao, hajde. Ja ku është goca më e mirë e fermës, na erdhi këtu tani. Po tani do marrim të ami event, okay? Do ta e ke dhurat nga neve. Ma premton. Do na ftosh ndak. Ma premton, po Pinky. Pinky, okay. Ja. Promise. Pinky. Yes. Pinky. Yes. Po Armina do mbaj fustanin. Po, jemi të gjithë të ftuar, edhe Angel. Angel je ftuar ke dasma e Vanesës. Po. Me Indrin, me Indrin. Ja të ftojmë ne. Në Shkodër. Doli Vanessa, po tashmë do rrim gjithë ditën me telefon të shohim Indrin. Me telefon do jem. S'më Nëse shoh. We love you gjithëve.